Ndoshta nuk kemi pasur shumë artiste për të eksportuar, por na te kalon ashtu siç bën Kosova me Shqipërinë, është Shkodra që kompenson për të gjithë me radhë dhe tani vjen një nga produktet e eksportit më të mira që Shkodra ka pasur në vitet e fundit. Zonja Zotrin, Quna dhe Goca, me dorë tërkiti nga shtëpi tuaja, nga makinat këtë që ndodheni. Elajda Dani, mirëmëngjes Elajda. Mirëmëngjes, si ju kam? Si ja shtetit komplet, ti besoj dhe ti është në atë dhe. Jam në ande akoma për disa dit, sepse po shojë akoma këtë feedback-un e zanit. Në fakt është një feedback tamam për të shijuar, ka pak krip, ka sheqer, ka në një kafshat të hidhur, por gjitha janë në një pjatë simpatike. Me gjitha do të fillojnë në fakt me momentin e parë, kur morën vesh ishën në Tiranë, pikrisht për hapin e koncertit Termal Metës, apo jo, u dukë më të për si një raport miqësor, se sa një hapje e strukturuar e mirëfillt të koncerti, ishte përshëndetja jote për stadiumin, pastaj ja le me një radhën në Ermalit. Si e përjetove atë moment, edhe stadiumin duke shumë bukur në fakt? Ishe një nderë, faktikisht, sepse mora vetë që isha këngëtarja parë që këndonte në stadiumin e ri. Për një këtë gjë do ta maj, kështu në agjendën time, do ta shënoj, sepse nderë, ishe një skenë e mrekullueshme. Jam shumë e lumtur që në Shqipëri po bëhen koncerte të niveleve dhe të masive të tilla, dhe që unë isha pjesë. U kënaqa shumë. Nga ndoj që koncertin pastaj, të Ermalit, performancën? Pa ditur që po, ishte magjik. Qëndrove në stadium, backstage, nuk e di? Backstage. Në backstage, sigurisht është vend më interesant për të shijuar çdo lloj koncerti, por me njëherë më pas, ta doli tymi dhe ju dëgjua zëri Elajda Danit, ose Zani, sepse quhet Zani EP-a, dhe në fakt EP, për ata që ka një kuriozitet, që është kjo EP, album, LP, është extended play, por jo më shumë se 6 këngë, apo jo? Jo më shumë se 6, ndo një herë dhe më pak, dhe në këtë rasin tim ishim 5. Ishim 5 ato materiale që vendosa të shprenin gjithë ndjesi timen që pondjeja në vitet e fundit, dhe ta sillja t'ja transmitoj publikut shqiptar. Dhe sigurisht duhet flasim pashmangshmërisht për pritjen. Ne jemi mësuar që tani më vitet e fundit, të paktën 3-4 vitet e fundit, dhe konsumojmë muzikën veçanërisht online. Elajda ka pasur një feedback online, me gjitha edhe një kuriozitet. Shumë njerëz nuk është e njëjta muzikë që konsumojmë çdo ditë, dhe ndoshta ju duhet pak kohë edhe për ta kuptuar rradh par muzikën, apo mendon se ke sjell diçka aty ku e kishe lënë me publikun shqiptar? Ma trego pak qasjen. Për mendimin tim kam sjellur diçka që është absolutisht ndryshe nga gjithçka tjetër që publiku është mësuar të dëgjojë dhe të shikojë nga unë. Si nga veshët, si nga sytë. Jam e vetëdijshme që është ndryshe. Është një Elajda e re. Është një Elajda që unë e kam ditur që e kisha, por për ta nxjerr jashtë, kisha nevojë për bashkëpunëtorët e mrekullueshëm si Elgi Doda, Kredi Baiti, Alban Kondi, me të cilët kemi shkruar muzikën dhe tekstet. Dhe nga ana vizuale, kisha nevoj për Ariola Zozën, që kryoj me kaq për pikëmëri dhe kaq dashuri 5 perla për t'ju dedikuar këngëve që unë kishin shkruar. Ariola Zozën po bën video klipe, ka kohë, në fakt. Po, Ariola Zozën është dedikuar artit në këtë mënyrë, dhe për mendimin tim e bën me një profesionalizëm dhe delikatesë që vetëm ajo të dinë të bën. Dakor, por fatë mirësisht, dëgjoj, doja të mos konsumoja pjesë të hidhura, sepse është mëngjes, por kjo fatë kësi që e kafe shqeto, dhe më duket interesante që të pak të nuk kemi pasur, le themi, sharje dhe negativitet, por kemi pasur një kritik të shëndosh, a mëndon dhe t'i këshu në raport me EP-në, sepse jo përgjepo edhe nuk kemi pasur produktet mirëfillta për të diskutuar, tani që kemi një produkt mirëfillt muzikor, mund të edhe të diskutojmë qoftë edhe kritikën, apo shien, si që ishte rasti. Një nga ato persona që kritika besoj që në bën më mirë se sa thjesht komplimenta papasuar. Mi fjalë, kam shumë nevojë për kritikë për të rritur, kështu që e vlerësoj gjithmonë. Elton Deda në fakt kishte shumë për të thënë për EP-n tënde, por lajmi i mirë është që e ka shijuar, e ka konsumuar gjithën, edhe pse sipas ti kishte një, le të themi, një vazhdimsi, një ngjashmëri nga njëra këngë te tjetra, apo është një keq kuptimi ti, si do e lexoje ti atë kritik, si do reagoje ti ndaj saj?
E kam lexuar sepse është hera e disa që nëpër intervista po përmendet, kështu që doja s'doja e mora vesh. Por absolutisht janë shije personale. Nëse Eltoni apo kushdo tjetër që ka dëgjuar këngët, por i ka dëgjuar ama. Kjo është e rëndësishme, ti dëgjosh, pastaj japësh opinionin, mendon që këngët kanë dëshmëri, thjesht e vlerësoj, i dëgjoj këngët një herë. I analizoj, nëse nuk e besoj që është e vërtet, do vazhdoj aty ku e lash. Edhe nëse duket do vazhdosh aty ku e le dhe ka vazhdoj aty ku e le edhe Ricardo Koçanto, ka qenë një surpriz, a ka pasur një marrëdhënie të vazhdueshme mes vokal coachit tënd, kumbarit, në thonjza, me që po flisnim pak për mafia në fillim. Mafia në industrisë muzikore. Si ka vazhduar ky raport? Kemi një raport vazhdueshëm, nuk ka ndaluar asnjëherë. Faktikisht për shkak të Covidit nuk u takuam shumë në vitin e fundit, sepse kanë zgjedhur normalisht të mos udhtonin shumë, por duke e ditur që ishin të vaksinuar me të dyja dozat dhe të shëndosh, zgjodhen të vinin në të mbështesin në këtë etapë time të re. Kështu që këtë gjë e vlerësoj më shumë se asnjë gjë tjetër. Dhe ok, po ndodhë një qudi aty tani? Ndodhë një qudi sepse po shikoj bateria po më bie dhe nuk mund t'i lejoj vetes të humbas këtë intervjuë. Më pëlqen ironia në mëngjes, si thosh ai taj filmi famshëm, më pëlqen era e napalmit në mëngjes, të Apocalypse Now, dhe ndërkohë me që jemi tek shijet mëngjesore, më i mirë zgjimi në Itali apo në Shqipëri, Lajda? Më mirë zgjimi. Të bëra pyetjen më shqiptare të gjitha kohërave, më mirë këtu po atje, sa do rrish, dhe kur do martohesh? Pritse, s'kemi arritur e ke kur do martohesh. Ja, jam pritet e mamit zakonisht. Ja, edhe pak do rri, sa ta shijoj pak kët feedback-un e mrekullueshëm të Zanit, edhe do e shijoj deri në çdo sekondë. Ky është një projekt i dedikuar për Shqipërinë apo është projekti El Hajdës dhe e ke ndërmend ta trajtosh edhe si një projekt egzotik edhe në Itali? Është një projekt i gjithë shqiptar, i gjithë shqiptar, nuk dua ta ngatërroj me asnjë lloj bote tjetër, është për Shqipërinë dhe do ngelet në Shqipëri. Dhe besoj në Itali do eksportosh diçka tjetër apo jo? Tjetër, sigurisht. Tregonaje. Është bëhet fjalë për projekte për të cilat punoj akoma me shumë dashuri, por gjithçka në kohën e tij. A mendon se është një moment i mirë edhe në shoqërinë italiane për të mirëpritur artistë jo le të themi italian të pastër, por që lëvrojnë muzikën italiane, ti sigurisht je trajtuar, je llastuar mirë që në fillim, për meritën tënde me fitoren e The Voice-it? Ka vite që Italia bën këtë gjën, dhe na e tregon në Sanremo, në skenat të tjera, dhe mendoj që ka qenë gjithmonë e hapur, sidomos kundrejt publikut dhe artistëve shqiptar, dhe besoj do vazhdoj ta bëj, dhe është momenti gjithmonë kur sjell një diçka të mirë fillt, të bërë bukur, çfarë lloj shteti do kishte knejtësinë ta mirëpriste. Në qartë, dhe sigurisht kudo mund të gjesh copza lumturie, por për shembull ato ushqimet e llatarshme të Shkodrës i ke dhe italianët kanë këtë krenarinë gati në velje për ushqimin e tyre dhe sigurisht që është çmendurisht i mirë, por a ke ndërmend ti çosh Koçanten me shok për shembull për një tav krapi, ngjall antiku, gjëra shiroke kështu? Ricardo e ka provuar disa herë tashmë me ushqimet shqiptare, është i dashuruar, sa herë që thet në Shqipëri, ndaloj gjithmonë në një restorant ku hahet ushqimi mirë fillt shqiptar, edhe e do shumë këtë pjesën dhe jam shumë e lumtur faktikisht, sepse jo vetëm artin, muzikën dhe veten që ja kam prezantuar Ricardos, por edhe ushqimin dhe dashuret në kulturën shqiptare që ditë më shumë. Dhe projekti Zani, a është pikërisht si ato gatimet autentike shqiptare që duket sikur e kemi harruar se çfarë shihet duhet të kenë realisht nga ky trendi dhe nga kjo tendenca për të bërë ndërkombëtar dhe është një rikthim të ato shihet origjinale që duhet kishim kultivuar? Jo, është si e lidha nga buka, nga ushqimi i barkut, ushqimi i shpirtit dhe i mendjes? Shumë. Jo, besoj se publiku shqiptar ka ruetur gjithsesi një edukat për artin shqiptar, artin e bukur e bërë me një lloj delikatese. Kështu që ka vend gjithmonë për ka vend gjithmonë për tre pika tani ngjecje.
ka vend për mirësime dhe ka vend për përmirësimin e cilësisë internetit në këtë vendin tonë.